Ato shka ne akuzojnë islamin për din të mrapa metën, e ka renin, një ajet shumë i shkurt kur Ali Kerim më spjegu, Allahu Gjelle Gjelaluhu ka thonë, wal kalem, po baj i be në lapsin, s'ka bo be në tërfukin, asë që ka bo be në parmenë, ato janë gjona vlerëshme për punën e vetë, asë që ka bo në mjetët moderne, bëndë një e thonë nun Allahu alem wal kalem po baj be në lapsin. A këtë gjona në të cilët Allahu në Kurani Kerim be ka bo, ka një me i deshifru në Kurani, as një nuk është gjosh ka ka një ka vlerët vogël, as një nuk është ka vinë pesh let. Për shembo e thonë wa shemsi wa duhaha, po ba i ben djelin dhe dritën e ti. Wal kamari i dha të laha, po ba i ben hanën dhe në rotolimet dhe në daljen e saj. Wal lejli i dha jëgshaha, po ba i ben natën edhe arsinat e saj. Wal nahari i dha gjallaha, po ba i ben ditën edhe agimin e ti, e ditës. O në nëhari, i dha gjëllaha, po ba i ben diçka halama interesant, ma afer juve se këtë gjona. O nëfsin wama se uaha, po ba i ben epshin e ju, po ba i ben nefsin e ju, i cili ndi pjesë dahat, po ba i ben nefsin e ju, kad aflaha men zekaha, ka pështu, ka gjithë rrugën e vetë, a i shka ka eduku nefsin, wa ka dhkabe me ndesaha, ka me hum këtë bot, ka me hum në hiret, a i shka këtë nefs e ka përlong, ka bo be nefsin me një ven, qëtër kun kurani kërim surat ul qiyama, a jeti numër di, ka thonë, la uksimu bi jaumi il qiyama, wa la uksimu bi nefsin lawama, po baj be në ditën e kiametit, edhe po baj be unë, nefsin i cili kur ven puna ngusht, kur ngushtohet, thot i rash pishman. Do njëherë e len qaq vohën njeri u me i rash pishman kur nuk ka dobi, po ba i benat nefs që do njëherë e len me i rash pishman kur pishman lëki dobi nuk ban. Kur asha jo ko shpirti ka thonë për nga mërë jo njerit kur ti vene në qafë mi dalë është bo vohën mo. Ditën e kiametit a ka vend mo pishman lëki? Ska ko, është bo vohën. Pra, po ba i be në nefsin e njeriut i cili bohët pishman dë njëherë. Kur dë njëherë? E ka që jetën 50 vetë pasejshde. E ka që jetën 60 vetë paninim. E ka që jetën 40 vetë kafëve edhe hajgareve me alkohol e me në musës lëqe. Një ditë për ditëve, ka hi se ajë Sulejmonin në gjami, ka i katar, shakijji, kanktar, rakijji, kafiq, kafejji, qka mazi, një ditë ka hi në gjami, rastësisht me pa, qishan në gjami, për qatë ka hi, qishan në gjami, a thu, edhe a hunsh të direk i gjamiës, hoxha po e falë ka akshomin, po e falë ka hoxha akshomin, e ka njësë alhamdulillahi rabbil alemin, وَلَدَّالِّينَ الْهَوْمِ نَكَبِتِسَ قَالَتْ يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ إِنِّي أُلْقِيَ إِلَيَّ كِتَابٌ كَرِيمٌ إِنَّهُ مِنْ سُلَيْمَانَ وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ على سليمان فاتس سليمان بطيء ذي كتمارا بطفرمان كان وطيء تن مصاف مكوراني پاس كهيم لن هوجا المهراب بطفرمان كان ati rezilna për kafe dhe rakije edhe putë këshia. E Suleiman mo bol, mo kur s'ki me shku, për që to mo ki me vazhdu jetën, që kjo do të jetë bazajote. Allahu Gjelle Gjelali unë që këtë nefës që si soji cili e ndalon vetën për të këshiave edhe i djep vetës rrug qëtër në përmet diturisë që e ka morë,
ka bo ben këtë nefës, e ka lavdru të me thonë. A thonë, la uksimu, bi jau me l'kijamati, wa la uksimu, bi nefësin la uame. Po ba i be edhe nefësin që bëhat pishman. A ma da në di pjesë, do bëhat pishman me ko, e do bëhat pishman kur s'ka fajde. Ka bo be Allahu Gjelle Gjelaluhun me një surën, kur anë i kerim gjuzin 30, e thonë, vë tini, vë zëjtun, po ba i ben fikun, edhe do bitë e ti, vë zëjtun, po ba i be edhe në lirin, ka bo be në lirin, të na po i thonë zëjtinka, ka bo në be në lirin edhe në vendin ku botë edhe në drunin e ti, edhe në cilësit e ti që janë mrena. Me një venë, kur anë i kerim, Allahu Gjelle Gjelaluhun, suratun nur, Gjuzin 18, kur ka folë për ullirin, ka thonë shëgjara, la sharkijetin, wala gërbije, pëm, ase lindjes, ase përëndimit, ja kedu zëjtuha, ju dhiju, wala ulem të mses hunar, aq ullir, aq vajnë e bukure ka, aq vajnë me vlerë e ka të madhë, sa që mundohet me bo dritë para se t'ja nëshë zarmin. A pas ka drejta me bo bej për ta? Shumë mirë. Kjo sa konë për qëllim, ka konë për qëllim, dishka që dhe senë. I vetëmi drunë bot, kejtë drunë në dënjo e kanë kanun, me u djegë ma si thonë, drunë i u lirit ma mirë djegët ati që ka ta prejsh. I njohëmë kura. I vetëmi drunë është prej druve, i cilin si të nëzhe është pranë ati, kalon një shëndet prej ti në trupin tanë. Kanë thonë edhe prej u lirit edhe vajit ati edhe mjekët edhe ato njerëzit qertë të cilët kanë pashërime në të, se ka dobit veçanta, Allahu Gjelle Gjelalu që ka të më shekuj be ka bon, ka thonë vëtini vë zëjtun, do me thonë Zoti ban be me fjallë shkurta në gjonat me vlerë të mdoja,